Shuar në moshën 70 vjeçare, skulptori njohur Agim Rada, pas një betejë të gjatë me një smundje të rënd, që i kishte prekur mushkrit, autori një sër veprash publike, ku kishte skalitur personazhe me pesh si Marlin Barleti, Gjergj Lezali, Onufri apo Petro Marko, si dhe statujën e riprodhuar të Skënderbeut për Bashkinë e Budapestit, në vilën e tij në ish bllokun e ambasadave, Rada kishte çelur së fundmi shtëpinë e artistit, një mini muze të memorjes për të kujtuar të gjithë kolegët e tij që vuajtën gjatë regjimit komunist, edhe përmes pikturave, plot mesazhe të forta që ai realizoi. E njihte mirë përsekutimin e totalitarizmit artisti, pasi e vuajti në lëkurë me burgosjen e babait, u formua nën kujdesin e skulptorëve të mëdhenj Agim Rada dhe kishte punuar edhe me artistin Kristaq Rama, me të cilin rrëfente se kishte një raport miqësor. Gjatorve që punonte në studion e tij ku njohu edhe piktorin Edi Rama. Miqësinë e hershme me këtë të fundit e dëshmon edhe vetë kryeministri në dedikimin që i bën në librin e Kandinskit, që kishte përkthyer në 97-ën, mbi shpirtërore në art, ku kohën e kaluar me Agim Radën e konsideron si një etapë plot aventura, që s'kthehet më, e pavarësisht errësirës dëshpëruese, fali shkëndija të hareshme. Me brengën për neglizhencën institucionale ndaj veprave publike, por edhe keq përdorimin e hapësirave, Rada vitet e fundit gdhendi shtatore në Homerit Shqiptar Gjergj Fishtës, për të cilën me dhimbje për humbjen e mikut, shkruan edhe filozofi e pedagogu për Parim Kapo. Më këpute shpirtin, vëlla, sa herë që bisedonim, mendoja se isha në një tempull ku paqja fliste me artin. Arsyeja e gjente binjakun dhe digniteti ishte mirë me veten. Më the që jam në qejf, por nuk the që do të iki. Na mbeti statuja e Fishtës pa e vendosur në qendër të Tiranës. Ti rebeli bukur dhe ti shpirti bukur rebel, sa krenare bëje shqiptarin. E fundit vepër jotja ishte busti me difrashërit, një nga mendjet më të bukura të kombit. Kolegë miq kanë shprehur ngushëllimet për shuarjen fizike të artistit e njeriu të vlerave të ralla.